Kryesia Alternativës Gjaditëve në Vijim pritet që të sillë vendim nëse do të qëndrojë në qeveri edhe pas hyrjes së Aleancës për Shqiptarët. Partia sot do të ketë mbledhje, megjithatë në këtë mbledhje nuk pritet që të miratohet ndonjë vendim. Zëdhënësi i kësaj partie Orhan Murtezani tha për televizionin Klan Maqedonisë se organet partiake do të vendosin për hapat të më të tutjeshëm pas takimit me kryeministrin Dimitar Kovacevski. Duke pasur parasysh se kryeministri paralajmëroi se në ditët në vazhdim do të ketë takim alternativën, në këtë moment nuk ndjehemi të thirrur për të komentuar ndonjë gjë. Vlerësojmë se në këtë moment nuk është korrekte të kemi komunikim nëpërmjet mediumeve. Të gjitha dilemat eventuale në lidhje me marrëveshjen për koalicionin e nënshkruar para 12 muajve, alternativa do t'i pastrojë drejt për drejt me LSDM-n. Më pas, do të mblidhen organet qendrore të partisë dhe do të miratojnë vendim final për hapat tona të më të tjeshme. Megjithatë, ditëve të fundit në opinion qarkullojnë zëra se Aleanca për Shqiptarët do të ketë tre ministra, prej të cilave edhe Ministrinë e Drejtësisë dhe atë të Shëndetësisë. I pyetur nëse Ministria e Drejtësisë do të kalojë në menaxhim të Aleancës për Shqiptarët, ministri aktual Nikola Tupanqevski tha se nuk shqetësohet për këtë çështje dhe se deri në momentin e fundit do të mundohet maksimalisht të përmirësojë sistemin e drejtësisë në vend. Absolutisht, unë si ministër, por edhe Ministria Drejtësisë nuk jemi të ngarkuar me zhvillimet e këtilla. Unë thash, deri në ditën e fundit, derisa të jem Ministri Drejtësisë, do të japim maksimumin. Ndërkohë, Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri i pyetur nëse do të ketë ndërim të ministrave, u përgjigj shkurt se media do të njoftohen në kohë nëse do të ketë ndonjë informacion. Unë nuk jam pjesë e ekipit e negociatave. Ju si media ashtu si edhe çdo herë tjetër, do të njoftojeni në kohë për çdo informacion pavarësisht se çfarë do të jetë ajo. Nga ana tjetër, lideri i opozitës maqedonase Hristian Mickovski, duke komentuar këto zhvillime, tha se hyrja e SHS në qeveri nuk do të përmirësojë standardin e jetës dhe as të bëjë reforma strukturore. Ma dje ata as vetë nuk e besojnë atë. Këtë koalicion të ri e shosi e stratë, në të cilën këto politikan që hinë në këtë koalicion qeveritar të e stratës, kanë vetëm një qëllim, ndërsa ajo është të kënaqin disa rreth tyre dhe disa tender të trukuar që të mund të vjedhin popullin. A i përsëriti se zgjedhjet e parakoshme parlamentare janë të domosdoshme dhe është optimist se do të realizohen ato.